Të nderuar televizionistë, mirë se vini në Slogan. Për të diskutuar në emisionin e sotëm, kemi të ftuar analistin dhe publicistin Zotin Mujo Buçpapaj, njëkohësisht edhe politolog. Zoti Buçpapaj, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit nga ju dhe televizioni juaj. Faleminderit. Ti themi tek pyetja e parë, tashmë fushata zgjedhore nga të dy kampet, nga majoranca dhe opozita ka nisur. Si është dukur fillimi i kësaj fushate dhe çfarë dallon pikë së pari majorancën në këtë fushatë këtyre zgjedhjeve? Po, duke që është një fushat e fort, është një garë elektorale, mund të themi, e paparë këto vitet e fundit. Në krahasim me fushatat e viteve 91 apo 92 apo edhe në vijim, kjo duke që është një fushat shumë sofistikuar, e mbështetur më shumë në argumentet e punësimit, në argumentet e infrastrukturës, të ambientit e tjera, elementet e cilat nuk i ka patur të zëm në zgjedhjet e tjera dhe në garat e tjera elektorale. Dallon në mënyrë të veçantë stili me të cilën udhëheqësi i majorancës dhe kryeministri Berisha është duke ju drejtuar qytetarëve, duke ju drejtuar opinionit publik dhe në tërësi votuesve dhe elektoratit shqiptar, është një mënyrë e pa eksperimentuar më parë në fushatat më pashme elektorale, për shkak se Berisha ka zgjedhur takimin e drejtë për drejtë shpeshherë në grupe të vogla apo ashtu quhet ai town hallet e famshme, të cilat i kanë dhënë mundësi që jo vetëm të paraqes programin e tij, por edhe ta pasuroj atë, të dëgjoj nga afër votuesit, qytetarët, njerëz të thjeshtë, të cilët kanë patur rast për të bërë pyetje në mënyrë drejt për drejt, dhe ajo që ka shumë rëndësi në demokraci, llogaridhënia në qeverisje, sidomos pas 8 vjetësh në qeverisje, i ka bërë mirë, mendoj, jo vetëm fushatës elektorale në tërësi, por veçanërisht programit të Partisë Demokratike, i cili duket i studiuar mirë, i mbështetur në 4-5 çështje kryesore, pra ashtu siç duhet të jetë një program, dhe jo i fokusuar në 10 çështje apo në disa mijëra faqe, siç është paraqitur gjerë tani programi ekonomik i Partisë Socialiste. Nga ana tjetër, mund të themi se fushata e të djathtës, fushata e majorancës dhe fushata e drejtuar nga zoti Berisha është një fushatë e cila ka gjallur një frymë elektorale, dhe ndoshta kjo është një merit e përhershme e zotit Berisha, e cila është një udhëheqës karizmatik i cili din të komunikojë direkt me zemrat e votuesve, me zemrat e qytetarëve, me zemrat e elektoratit të gjerë. Është një mjeshtër i fushatave elektorale, një politikan i regjur në shumë gara elektorale, në shumë sfida, pjesën më të madhe të cilave i ka fituar gjatë këtyre 23 viteve pluralizëm. Nga ana tjetër, bie në sy fushata e opozitës dhe unë i bashkohem, domethënë, atij opinioni të përgjithshëm që fushatës së opozitës i mungon një frymë, ajo që quhet fryma e ndryshimit që duhet ta kishte një opozit, i mungon një besim në vetvetet dhe një besim tek elektorati i saj. I mungon një besim tek koalicioni që megjithëse është paraqitur shumë i zgjeruar dhe një si themi tren me shumë vagona, duket që pjesë këtyre vagoneve janë bosh dhe në depresion për shkak se nuk i kanë krijuar atë atmosferë opozitës, dhe kjo vërehet edhe në mënyrën se si majoranca po grumbullon më shumë njerëz në sheshe, ndërkohë që opozita është duke grumbulluar gjithnjë dhe më pak, apo është duke mbajtur paktën në këtë fillim fushate elektorale, duke mbajtur takimet në sallat të mbyllura, disa qytetesh si në Elbasan apo në një qytet tjetër ku nuk është vënë re një pjesëmarrje masive. Po, ju jeni edhe publicist. Si e shikoni terminologjinë përdorur në këto fushata nga të dy kampet? Po, unë në fakt jo vetëm si publicist, por edhe një nga ekspertët e monitorimit të medjave, për shkak se jam themelues i programit të monitorimit të medjave dhe në vitet 2003 dhe në 2005, si të thuash, bashkautor i hartimit të këtij programi ku janë ndjekur standardet ndërkombëtare dhe praktikat të monitorimit të medjas dhe mënyra se si monitorohet sot media, pra jo vetëm si vëzhgues, por edhe si ekspert, jo vetëm në kohën fizike, si sa i lihet të majtës dhe djathës, apo dy eksponentëve kryesorë të politikës majtë dhe djathë, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, për cilat televizionet janë të detyruara për të ndjekur balancën e minutazhit, sidomos pas 23 majtë, kur ka filluar edhe fushata ligjore, ajo si quhet koha ligjore e 30 ditëshit të zhvillimit të fushatës elektorale, por shikofet edhe në ngjyrimin emocional,
nga mënyra se si televizionet vën sinkronin tek politikanët kryesor apo tek kandidatët potencial në terren, frazat që zgjedhin, nëse këto fjali, këto sentenca apo ky sinkron përcjell vërtet një mesazh siç është ta zëm një shprehje Berishës se Partia Demokratike premton rrogat me 700 dollar për mësuesit apo premton 250 vende pune apo paraqet lehtësira për importet e inputeve të ndryshme bujqësore, mekanikës bujqësore e tjerë, apo siç paralajmëronte Gjirokastër për heqjen e taksave për rreth 3-4 vjet për gjithë emigrantët shqiptarë të cilët duan që të kthehen edhe të hapin një biznes. Pra, nëse vërtet ja vën një politikani këto mesazhe të rëndësishme, apo i vën edhe gjëra të parëndësishme, siç mund të themi, për shembull, sa ditë e bukur që nga sot apo deri sa që kanë një pamje të jashtëzakonshme, të cilat nuk përcjellin një mesazh, apo mund t'i vësh edhe sharje dhe ofendime siç ka ndodhur apo nervozizma të natyrës së shpeshherë të pakontrolluar të liderit Majt dhe zotit Rama. Pra, edhe në këtë aspekt mund të themi se zoti Berisha është paraqitur shumë më i qetë dhe shumë më i kontrolluar pavarësisht nga tensionet që ka çdo fushat, sepse ai tek e fundja është në gardh dhe është duke udhëhequr krahun e tij politik drejt një betejë elektorale, por duke që përvoja dhe eksperiencia e tij si politikan ka bërë që ai të kontrollojë çdo shprehje, çdo frazë, çdo takim të jap ato mesazhe që duhet, ndërkohë që zoti Rama nuk e ka këtë qetësi, nuk e ka këtë durim, domethënë për të pritur rezultatin e zgjedhjeve dhe këtë vetë përmbajtje, siç është rasti i Vjenës apo incidentet e natyrave, ndryshme apo deklarata të her pas hershme drejtuar elektoratit si Robër e tjerë, të cilat nuk pritën mirë nga një pjesë e konsiderueshme e elektoratit. Kalojmë pak tek karizmat e liderëve politik në Shqipëri. Dihet që kryeministri Berisha që udhëheq dhe majorancën dallohet për karizmën e tij para elektoratit. Atëherë si shikoni dy liderët e majorancës dhe të opozitës në lidhje me këtë figurë karizmatike siç është Berisha, është dhe Rama i tillë? Ç'është e vërteta, mënyra e karizmës apo mënyra e prezencës apo autoritetit apo si më thonë e integritetit të një politikani ka të bëjë shumë në fushatën elektorale, integriteti moral, integriteti politik, integriteti intelektual, por në përgjithësi mënyra se si mënyra e komunikimit, mënyra e shpërndarjes së mesazhit, mënyra e punës në stafe, seleksionimit dhe hartimit të listave, por sidomos për karizmën e një politikani ka të bëjë edhe besueshmëria që ka ai në përgjithësi masën e gjerë të elektoratit, por sidomos tek pjesa e djathtë apo ta zëm pjesa e majtë, të cilës mund t'i përkasin politikanët. Pra ka një teori të tërë dhe një filozofi të tërë që e trajton karizmën, e trajton autoritetin e politikanit, dhe zoti Berisha që kur ka hyrë në lëvizjen e dhjetorit vitit 1990, në lëvizjen antikomuniste studentore, e cila çoi në linjën e pluralizmit dhe të Partisë Demokratike, Partisë së Parë, zoti Berisha është prezantuar apo është shfaqur si njëri karizmatik, si njëri me peshë, si njëri të cilit i dëgjohej fjala, i dëgjohej mendimi, dhe ato që i thu turmat në të periudhë apo më vonë elektorati dhe mbështetësit e tij kanë patur besim të vazhdueshëm. Kjo ka të bëjë edhe me besueshmërinë tek stafet e tij, besueshmërinë me grupin parlamentar dhe me listën e re të kandidatëve të Partisë Demokratike, por edhe me aleatët. Berisha gjithnjë, do më thënë, u ka qëndruar kontratave, marveshjeve, qoftë dhe ato, si që është rasti tani i kryetarëve të partive të koalicionit, ku shumisa për e cilëve kanë hyrë në listat e Partisë Demokratike. Zoti Rama, me gjithse më i ri në moshë, duket një lider problematik, shpesherë i pa qëndrushëm, shpesherë i pa kontrolushëm dhe shpesherë për cilë ato mesajet të cilet nuk do të dëshëron të asaj vetë që ti shpërndane, si që ishte incidenti i Vjenës, apo disa takime të zëm të korqës lidhje me informierët, apo në Tirana, apo në Fira tjerë, të cilet i drejtoj qytetarëve si Robër, apo administratës si Robër dhe jo si qytetarët e Lirë, apo në shumë raset tjera fraza dhe shprejet të cilet e kanë dëmtuar një drejtues
të kraut të i politikë si që është Zoti Rama. Pra, në qoftë se bëjmë një përmbledhje të shkurtër, ndryshimi mes karizmës të liderit të djathtë dhe të majtë është tërësisht i madhë, ka një diferencë të jashtëzakonshme dhe natyrisht përvojat e tyre njerëzore, përvojat e tyre familjare, përvojat e tyre shoqërore, por edhe politika administrative janë të ndryshme dhe duket që Zoti Berisha në këtë pikë mund të konkurrojë jo vetëm ose është i pakonkurrueshëm, jo vetëm politikanët shqiptar, pra të majtë djathtë apo të qendrës, por mund të themi që Berisha është një lider karizmatik i nivelit rajonal dhe evropian. Dhe këtë e pranojnë, domethënë edhe bashkuesit e huaj edhe analistët e huaj, por edhe politikanët. Tidhemi në një pyetje tjetër. Ka disa hyrje të reja në kandidimet e Partisë Demokratike të iniciuara nga kryeministri Berisha. Një nga këto është edhe hyrja e Dashamir Shehit. Çdo të thot për ju kjo? Por në fakt hyrjet e reja mund të themi për një listë, domethënë e kandidatësh të cilët futen për herë të parë në listat e Partisë Demokratike dhe që janë rreth 30%, që janë njerëz të rinj, por që kanë një background politik, profesional, shkencor apo intelektual dhe duken që përzgjedhjet janë bërë mjaft të mira dhe partitë kanë nevojë për këtë ripërtritje, thuaj se gjithë asilet partitë ripërtrin listat, ripërtrin kandidatët dhe kjo është një mënyrë mirë për të ballafaquar me sfidat e zgjedhjeve. Por me këtë rast mund të themi se edhe zoti Dashamir Shehu ka hyrë në listat e Partisë Demokratike, por ai është një nga themeluesit e Partisë Demokratike në dhjetor të vitit 90. Ka qenë strukturat e Partisë Demokratike si antar kryesie, si ministër në qeverinë Meksit dhe zëvendës kryeministër prej vitit 97. Është larguar me një grup njerëzi që u quajt atëherë promemorist, të cilët në mënyra të ndryshme dhe në kohë të ndryshme ju rikthyen Partisë Demokratike, ndërkohë që ka mbetur gjithnjë i djathtë me qendrime, ka krijuar LSHK-n, një parti e cila në zgjedhjet e fundit të përgjithshme nuk arriti që të merrte një përfaqësues në parlament, ndërkohë që në zgjedhjet e para 2 vjetësh Bashkinë e Tiranës e ka mbështetur kandidatin Basha dhe duket që ka patur një qëndrim konsekuent nga frymat djathtas. Ardhja e tij natyrisht që është pozitive, është e mirëpritur, ai është një përfaqësues i komunitetit të Tiranës dhe duket që ai ka një ndikim të përhershëm në një numër të konsiderueshëm të votuesve të këtij komuniteti dhe besoj që prurjet e tij janë mjaftueshme për të justifikuar përfshirjen e tij në një vend të sigurt në listat tona. Me gjithë më thatë, merrni dhe me monitorimin e medjave në prag fushate, gjatë fushatës, si dhe është roli i medjave pra në këtë fushatë, ashtu si edhe në fushatë e tjera? Roli i medjave s'ka ardhur gjithë një dhe më shumë duke u ushtuar, gjithë një duke u sofistikuar dhe profesionalizuar. Ta zëmë në fushatat elektorale jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë që me linjen e radios, TAZM është përdorur në vitet 30, është përdorur televizioni, që thuash për herë të parë me një zgjerim më të madh në fund të viteve 50 dhe viteve 60 nga John Kennedy, si disi thosh, e ka përdorur në mënyrë më masive televizionin. Pastaj, pas viteve 90, duke u bërë masiv televizioni, edhe në Shqipëri, ka ardhur duke u rritur prezenca e tij dhe fushatat elektorale edhe zhvillimet politike tashmë janë të pazgjidhshme nga media, nga institucionet mediatike. Mund të themi se ashtu si edhe kudo në botë, në rast se nga e marrim vesh ne se çfarë ndodhet te politika apo çfarë bëjnë politikanët, ne e marrim vesh nëpërmjet medias. Roli i medias, më falni, roli i medias është primar apo plotësues në një fushatë zgjedhore? Në një fushatë zgjedhore është primar. Do të thotë pas programit të partisë dhe problemeve të cilat i bëjnë vetë partisë mënyrat e zgjedhjes që nga slogani dhe gjerë tek programet, gjerë tek kandidaturat që zgjedhin mënyra se si kanë vendosur ata për të përçuar idet, por në rast se do të mungonte si thuash media, do të kishte si thuash një terr informativ apo një mungesë të madhe për të përçuar mesazhet, për të përçuar idetë e tjera. Ndërsa sidomos në zgjedhjet e fundit ku një pjesë e madhe e televizionit transmetojnë edhe online nga takimet më të rëndomta dhe gjëra ato më të rëndësishmet, janë kthyer në një burim jo vetëm informacioni, por edhe
në një burim edukimit të lektoratit në ndryshimi cili në përmjet dëgjimit të platformave, programeve, të sloganeve të ndryshme ata vendosin edhe se si do të votojnë. Mund të them që edhe një këta aspekt e djatha dhe kryeministri Berisha është një mjeshtër i shfrytëzimit të medjave dhe mund të themi kuptimin pozitiv i përdorimit të fuqisë mediatike dhe ndoshta një nga e përsit e zotit Berisha është edhe përdorimi me shumë eficiencë i medjave. Duke filluar që nga kronikat e lajmeve, që nga specialet të cilat zakonisht du t'i bëjnë të gjitha mediat audiovizuale në mbarim të edicionit të lajmeve, ndarë si mas bloqeve dhe si mas përshkrimive që janë edhe në kodin e zgjedhjeve, gjerë edhe tek debatet, tek opinionet të ndryshme, qoftë tek analizat që ju jeni duke i bërë, të gjitha këto janë shumë të rëndësishme dhe për këtë shkak mendohet dhe shumica bien dakord se media ka një rol primar në një fush, në përgjithësi në jetën sociale, shoqërore të një vendi apo të një shoqërie, por sidomos gjatë zgjedhjeve. Sa besoni unë në sondazhet? Shpesh bëhen sondazhe edhe në botën e qytetëruar, edhe në Shqipëri kemi një përvojë nga sondazhet, parashikime të zgjedhjeve. Sa besoni në sondazhet që janë bërë apo dhe do të bëhen në Shqipëri? A janë reale ato? Sondazhet shprehin në një farë mënyrë seriozitetin dhe profesionalizmin e institutit apo institucionit i cili i bën apo organizatës e cila i bën. Shpeshherë ne kemi parë sondazhe të cilat kanë qenë të porositura apo sondazhe të njëanshme të cilat kanë dalë bllof në përfundim të zgjedhjeve dhe këtë i kemi parë edhe në zgjedhjet e para 4 viteve të cilat një pjesë e tyre parashikonin të zëmë një humbje të djathtës dhe zotit Berisha, ndërko që doli krejt kundërtën një konfirmimi që ndryshëm i krahut djathtë. Ndërko që disa prej institucionëve, kryesisht atyre ndërkombëtare, kanë qenë më afër realitetit. Ne kemi parë edhe sondazhin e parë të IPR managingi cili paraqiti paka shumë, dhe më thonë një rezultati cili i afrohet edhe vëzhgimit popullore edhe syrit profesional të një vëzhgusit të zgjedhjeve. Dhe duke që Partia Demokratike është përsëri për para, është përsëri partia më e besueshme, dhe kjo ka bërë një farë surprize në krahasim me opinionistët e njëanshëm, apo me mediat e njëanshme, apo edhe me, që thua, kryesisht me shtypin e shkruar, e cili paraqitet shumë më ndikuar dhe shumë më ekstrem dhe pa bazuar në fakte dhe në argumente. Por ajo që jemi duke parë, që Partia Demokratike dhe gjatha është duke grumbulluar më shumë njerëz në përsheshet dhe rrugët e Shqipërisë, jemi duke parë që shumica e shqiptarëve janë entuziastë për programin e Partisë Demokratike, një program i cili ka rezultuar, i cili ka rezultuar të jetë realist dhe i bazuar në fakte dhe në argumentet të fort ekonomik. Partia Demokratike me gjithse është një partij që ka udhëhequr vendin prej 8 vjetësh, prapë ajo ka arritur, ose qeveria e saj, zoti Berisha, kanë arritur që ta shmangin krizën dhe ndikimit e saj të fuqishme në Shqipëri. Ka mundur që të bosket ndikimet negative të jashtëzakonshme të paktën si që ka ndodhur në Greqi, e cila është një shtetë thuaj se i falimentuam, janë përgjysmuar administratat, janë përgjysmuar rrogat, janë përgjysmuar pensionet, apo me ndikime si në vendin fqin tjetër në Itali. Pra, këto nuk ka ndodhur në Shqipëri, për kundra se janë rritur rrogat, janë rritur pensionet, janë rritur investime, dhe këto jemi duke i parë qoftë edhe veprat shumë të rëndësishme, si që është tuneli i Krabës dhe i Elbasanit, i cili është një vlerë e konsiderueshme, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e tjera evropiane. Një pyetje tjetër, pas shumë e shumë zgjedhjeve pluraliste në Shqipëri, Shqipëria pas viteve 90, si e shikoni nivelin kulturor të qytetarëve shqiptarë? Pra, a janë mësuar ata që të bëjnë, a do shkojnë pra në këto votime të kulturuar, të qetë, pra duke e parë kundërshtarin politikë jo si armik, po si një bashkë qytetarë që do bashketoj për sëri për vite e vite me radhë? Unë mendoj që shoqëria shqiptare ka ardhur duke u shëndruar një shoqëri më të pjekur.
dhe vetë të zhvillimi i demokracisë është një demokraci e pjekur, sido që cilësia e demokracisë në Shqipëri është një punë akoma e papërfunduar, për shkak se akoma ekzistojnë mendime ekstreme, për shkak se klima e konfliktualitetit dhe e mosbesimit mes dy partive kryesore është akoma shumë e madhe, për shkak se shpesh herë liderit personalizojnë luftën politike dhe konfliktualitetin politike shkëndrojnë një konfliktualitet apo një sfidë personale, siç ndodh edhe me liderin e majt, i cili e ka shndruar, si thua, një sfidë personale mosmarrjen e Shqipërisë të statusit të vendit kandidat dhe mënyrë absurde të mosvotimit të tre ligjeve në parlament, mund të jetë në raste të rralla në botë që një udhëhesë opozite me një kryenërshësi dhe me një dashakejsi të papar ndaj vendit dhe komit vet vendos me gjakëtësi që të mos votojë tre ligje të cilat në fund të fundit nuk do të kishin asnjë lloj ndikimi në jetën politike shoqërore apo edhe në të zgjedhje ta zëm një rregullore e parlamentit do kishte asnjë farë lloj ndikimi apo statusin e punësit civil pra, si pas jush, apo gjykata administrative siç mund të themi apo gjykate e lartë etj. Nuk do është thjesht pa një personalizim dhe kjo është një kontrast që vjen në krahasim me për atë çfarë pyetët ju në përgjithësi për pjekurinë politike të shoqërisë shqiptare. Pra, nuk është më ajo fryma ekstreme dhe intoleranca se ekzistonte edhe mes nesh votuesve edhe mes gazetarëve apo njerëzve të medias, i majt apo i djathtë, konfliktualiteti që hasej në lagje, në rrugë, në rrugisa, kudo ku bëheshin zgjedhjet që gjerën konfrontime fizike apo eliminimit njerëzve, sepse Partia Demokratike në gjatë këtyre viteve, sidomos viteve të para, gjerën vitin 2000, ka humbur me qindra antarë dhe drejtues të strukturave të saj, në që nga Arben Broci dhe gjerë të kryetari parë i Partisë Demokratike Azem Hajdari, pra duke që ka qenë një klim rënd dhe mos besuese, sidomos dhe ekstremiste nga e majta. Vitet dhe fundit gjerat duken të stabilizuara dhe ajo që ka më rëndësi është edhe vetë elektorati, vetë shoqëria shqiptare tani më shumë beson tek dita e zgjedhjeve për të vendosur se cilës parti do t'ja jap votën, se sa tek konfliktualiteti apo konfrontimi nga një herë edhe banal që kemi parë, dhe më thënë, në për lagje, në për klube, në për... Po kjo nuk gjendet tek ne analistët shpesh herë në praqesim një frymë edhe më konfliktuale në për studia apo në për... Zoti Puçpapa, faleminderit që ishit në studio me mua. Faleminderit nga ju dhe nga gjithë shikuesit e shumë të televizionit tuaj.